Dua të falenderoj përzemërsisht kuvendin e Shqipërisë për këtë respekt edhe besim madh që tregon ndaj Komisionit të Venecias. Dhe t'ju bëj të ditur edhe juve, edhe gjithë opinionit publik, se bashkëpunimi i presidentit të Republikës me Komisionin e Venecias do të jetë jashtëzakonisht i shkëlqyer dhe jashtëzakonisht transparent. Për këtë arsye, ne në respekt të punës që ata kanë nisur edhe që do duhet të bëjnë, deri në 11 tetor, u kemi dhënë një raport paraprak lidhur me disa pyetje që Kuvendi i Shqipërisë u ka drejtuar me përgjegjësitë e presidentit të Republikës, i cili është shumë i qartë edhe analitik dhe i shoqëruar edhe nga një aneks i tërë me dokumenta për çështjet më të rëndësishme që kanë të bëjnë me gjithë kontekstin e situatës edhe të vendimarrjes që do të vlerësohet. Këtë dokument ose këto dokumenta do të jenë publik në faqen zyrtare të presidentit të Republikës, si në variantin Shqip, ashtu edhe në atë anglisht, duke nisur nga dita e hënë, pasi të bëjnë edhe disa saktësime më shumë të përkthimit në anglisht, dhe do të jetë i hapur për kontribute, pra do të jetë i aksesueshëm, edhe nga, jo vetëm për transparencë, po edhe për të pasuruar me ide, me mendime, me vërejtje, nga jurist, nga specialist, nga analist, vendas dhe ndërkombëtar. Për arsye, sepse kemi të bëjmë me një çështje, mendoj unë, shumë të rëndësishme, dhe kemi të bëjmë me një kazus në fushën e të drejtës, e cila pa dyshim tesa po vlerësohet dhe nga Komisioni i Venecias, do të jetë një çështje e rëndësishme për të ardhmen, edhe do të studiohet edhe në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare, dhe unë kam një përgjegjësi të veçantë që të jap kontributin më të mirë dhe të jem sa më gjithë përfshirës në këtë kazus mjaft të rëndësishëm në mbrojtje të demokracisë, të shtetit të së drejtës, të pluralizmit politik dhe sidomos të drejtave themelore të njeriut, ku në mënyrë të veçantë hyn edhe e drejta për të zgjedhur. Kështu që gjithçka do të jetë në dispozicionin jo vetëm tuaj, por do të jetë në dispozicion të mbar opinionit publik, të gjithë qytetarëve, do të jetë dispozicion të gjithë anëtarëve të Komisionit Venecias, jo vetëm të përfaqësisë që ka qenë ditë e fundit në Tiranë, dhe të gjitha institucioneve ndërkombëtare ku vendi ynë është i antarësuar dhe ku vendi ynë ka detyrime për të përmbushur.